Tani drejt edhe te dushi. Oh, sa i trash pas kom qenë. Mos harxhoni dorez o çuna, po që të marrim me dorez, jo të harxhojmë, se harxhojmë, mos harxho dorez. Tani në bio çuna edhe goca ka veshur. ja more hakun, e po tani në këtë dynja lahen gjitha. Ashti, në bio, ka veshur 15 bluza. Po hyn në dush se e ka që ti ti lagi bluzat. E kupton? Yes, ore, sure, ore, why not, ore? Hajde, send me. Go, respekt, I edhe me follow që you. të marrë një lojë. Si balen blu, po. Si balena blu. Mos ka gjë në xhepa. Jo, ore, çka ka në xhepa, në shtëpi ishte, çka ka në xhepa. Jo, be se s'ka gjë në xhepa. Po ça ti them, më bëri dhe, po këta janë çuditshëm. Share live-in çuna dhe shikoni Nebiun. Pa diskutime e bën dënimin me 15 bluza fare. Dënimi është dënim. Po virus, qa thuare? Po beje më i drejtë, ku e bej dot unë? A është ftohtë Nebi? Jo, be. E mbajti dënimin, po e mban pra me mua, unë nuk kam thënë o çuna, edhe unë jam mbaj dënimet, edhe ai mi mban dënimet, a kupton? As e diskutohet fare kjo pjesë. E, si ban të pestër jesh be. Lagi mirë, të futet ujë këtu mbrapa mirë, të futet ujë këtu, në mbas. Virusi i thot i thuaj e ke fal prej virusit dënimin thot. Thank you very much. I love you, virusi. A di sa e vështirë, o, po jam i fort për ata si. Mos ju duket e lehtë. Po jam në krah i fort edhe në dorë jam i fort, a kupton? Edhe për atë i nxjerr shpejt. Edhe pak nga inati i nxjerr shpejt. Po. Ore, virus ashtu e bëjmë. Bëhuni gati për lojën tjetër, çuna. Gati për lojën tjetër, se loja tjetër do jetë Octavio Dorez, Sergio Dorez, okej. Share live-in çuna. Share live-in edhe të gjithë. Do bëjmë edhe një lojë edhe. Po unë në bir. Të vej ku të vej. Po po. Po po ka onda, sot çuna dhe goca. Share live-in të gjithë, çuna goca, share live-in të gjithë, share live-in të gjithë, share live-in të gjithë. Share live-in të gjithë, çuna dhe goca. Po kripto. Po, po do t'i do t'i njombi. Ore Klevis. Ha Klevis, Klevis ja. Share live-in o çuna. Dënimin tjetër do t'ja jap ti veshi këto, po t'i njombi mirë. Ti ti lagi, lag mirë, vish. Lag mirë, vish. Share live-in çuna të gjithë bashkë, ë? Share live-in edhe të gjithë në lojë. Mos u rregullo shumë në bise. Me dënime do luajmë. Okej, okej. Share live-in çuna. Nebi, Hajde. tash ti. Ato 15 bluza që hoqe, Po. do i fusësh në një kovë me ujë Okej. dhe do t'i veshësh prap. Unë do të gjuaj 15.000 pikë prap. Okej. Tek loj çuna, doreza sa dush, let's go Nebi! Hajde, gjem këtë bashkë, hajde. Të hajde, gjithë në hajde, loj çuna, Australi. o Azret, o Kripto, o Virus, o Malbor, Hajde, o kejt Sara, bashkë, o like çuna, i share, o goca. kejt bashkë, Të like gjithë i në loj, share. like, të gjithë like, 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 sa më Hajde, shumë like. step një ekranin, hajde këtë Të bashkë. gjithë like, o çuna, futuni të gjithë me like. të Hajde, gjithë me like të i gjithë me share, like. like i share, like i Të share. gjithë me like, çuna, vetëm like, like edhe share, like edhe share, like edhe share. Po po do t'i lagi, do t'i fusin në një kovë dhe pasandaj do t'i veshin një nga një. Të Hajde. gjithë like edhe share çuna, të gjithë like edhe share, futuni të gjithë me like, të gjithë me like, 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 sa më shumë like, jeni 800 vet për 3, 2400 pikë duhet jenë vetëm me 3 piksha. 3 piksha të gjithë o çuna, 3 piksha Hajde, të gjithë, këtë 3 piksha bashkë, të gjithë, hajde 3 piksha këtë të gjithë. bashkë, me like i share, Shikoni step ekranin një dy tre ekranin, herë çuna, ekranin, gjithë bashkë, ekranin. gjithë bashkë. Të gjithë O, bashkë një vetëm gjithë shikoni gati ekranin, 800. çuna dhe goca, të gjithë bashkë O, shikoni një ekranin, të gjithë bashkë, vetëm like, Hajde, vetëm like, Liridoni vetëm like, vetëm kompani. like. O, Të gjithë bashkë, çuna dhe goca, vetëm like. Vetëm like, o çuna, vetëm like, Sim. vetëm like, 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 like edhe share çuna, like edhe share, gjithë bashkë, like, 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 Hajde, like, sa më hajde, shumë këtë like. bashkë, hajde. Sa më shumë like, o çuna, sa më shumë like, të gjithë. Hajde një qëto, të forë. A Të ka gjithë me një like, që çuna, të gjithë me like, të gjithë me like. Bënja share O këtë Kin Gjesi, ja të mbaroj këtë lojë. Të gjithë me like, o çuna, të gjithë me like, të gjithë me like, të gjithë me like, të gjithë me like, të gjithë me Bravo, like. bravo, bravo. Ku janë luanat e Nebiagës? Ku janë? Të gjithë like, o çuna, like të gjithë. Po po do vete, po ja ta mbaroj se kam tek dënimin e biun të veshi 10, 15 bluza të lagura. E tre e kam tek loj. Prandaj të gjithë Hajde, çuna dhe 200 goca, pikë, hajde, të 110 gjithë bashkë. pikë njani, hajde, hajde, di kapel, Të hajde. gjithë di në lojë, zemra, çuna. Di zemra, hajde, di Çuna zemra. dhe goca, të gjithë në lojë. Hajde, di zemra, O, di Sergio. zemra njani, ma frajk, hajde, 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 Edhe 10 hajde, pikë hajde. çuna. 15 bluza do Hajde, di veshi të zemra, lagura. njani, hajde, një di zemra. Të lagura tani. 110 pikë, 110 pikë, 110 Bravo. pikë, hajde, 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 një zemra, Mirço, bravo. me tu ha por kjo e dorezës, hap Bravo, dorezën. Bravo. Bravo, bëjo qerët këtë. Me të hap, po, Hajde, here tre, Sergio here tre, dorezën. here tre, here tre, kit bashk, kit bashk, hajde. Dorezën Hajde, here tre, Sergio. Here tre, here tre, kit bashk, Çuna, kit bashk. futuni të Hajde, gjithë në dorezë për 3, çuna, për 3, të gjithë për 3 për 5, çuna, për 3 për 5, për 3 për 5, të gjithë në lojë, për 3 për 5, çuna goca. Për 3 për 5 të gjithë në lojë, o çuna, për 3 për 5 të gjithë në lojë, për 3 për 5, për 3 për 5, për 3 për 5, për 3 për 5. O Sergio, për 3 për 5, o çuna, futuni të gjithë në lojë për 3 për 5, për 3 për 5, çuna goca, për 3 për 5. Për 3 për 5 të gjithë në dorezë çuna, të gjithë në dorezë, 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 o grupi sa O hajde se herë 3, o herë 3, o gjem. O Sergio, o Mario, o çuna. O herë 3, o hajde 500 vet me Për 3 çuna, për 3, për 3, për 3, për 3, për 3, të gjithë për 3, për 3, për 3. O, o asnjëri s'kini ta merrni lojën herë 3, o gjem herë 3. O Sergio! Ku, ku ne bi aga? Ku, ku për mu? Oh. Like, çuna të gjithë, like. Ore tani problem se të thata vishen ato po të lagura. Uah. O si jam, si jam, ore, o si jam, si jam, nuk e di ore po. Sa Pepsi ka pi, ka pi Pepsi, është kënaq. Nuk ka mund lojën e lojën e fundit kur luajta, ja kam godit atë Luanin, hallall ta ket, hallall e ka. Po më ka mund bukur fare se vajti loja kështu. Isha unë 40000, pastaj vajti ai 80000. Tashti O Melodi jet Pepsi pra. Ku ku çohen e biça pret të këta. Ore çuna prit para loja tani nuk i dihet. Nuk i dihet çuna se si del loja. Prandaj kini kujdes në fund. Nuk i dihet, se me një TikTok një herë janë dhe i vjen pyp. Na një kunja, na një gjë, na një tutja, na një tua, kështu që futeni një dorez në fund. Edhe hidhe Octavio edhe kalojni 45000 pikë çuna. Se nuk i dihet, mund ta bëni të pabërë. 45000 pikë kalojni. Kalojni pjesën që mos na i marri do të paktën me ndonjë kështu, me ndonjë TikTok, me ndonjë gjë. Po se besoj jo. Në një pikë të vogël çuna sa për të lëvizur numrat, se mos i ka llogaritur ndonjëri numrat kështu. O Sergio. Sergio ke marrë dorez, ke pse di emrin ke marrë dorez. O tan, o Octavio, o Sergio. E ke mbyt. Jo, çuna, loja është lojë, edhe në biu e di vet, loja është lojë, njerëzit paguajnë. Paguajnë çuna, nuk mundem, edhe ju që jeni në biu. Paguajnë njerëzit për të bërë lojrat. Nuk nuk bëhet. Ju lutem që të kuptohemi. Dënimi është t'i veshit lagura. T'i lagi edhe t'i veshit lagura. 15 bluza. Dy i ka të hapura, kështu që. Share live-in çuna. E, bëni pak follow, qoftë mua, qoftë Nebiun. Bëni follow, e ju të mit, krejt follow Nebiun. Krejt follow Nebiun. Nebiu i bën dënime dore gjithmonë, ore. vetëm se nuk ka qef kur i bëjnë ai manovër në një gjë, nuk i ka qef ato. I do lojra drejt për drejt. Tony, what's up bro? He will wear 15 t-shirts, wet ones. Look bro and learn. This is TikTok bro. Pa llafe, pa gjë, pa dallavere, edhe sinqerisht, në të dyja lojrat na 2000 pikë i kanë godit, i kanë godit as i kanë godit 10 dollar. Edhe nuk bën naze. Për këtë nuk e ça i thuaj, se loja është lojë, e kupton? Edhe ja. Po po, tani. Hoj, hoj, hoj. Hape lojën e bi se na nisin të tjerë, hape lojën që mos na nisin live-in, se nuk dua se mendojnë sikur s'ua pranojmë. O Aris, o çuna dhe goca. Një. Ta zhvishet apo të vishet? Po do zhvishet që të vishet pra. E që më shkrin këta me komente. Dy. Tre. Është vështirësuar puna në TikTokot e bikot e fundit. E zoti i mash na ka gjetur. Sa ka vesh? Tre. Katër. Po më me 1000 vetë i pse s'po një like. Bëni like mire kaj. Edhe follow. Mos rrini kokë. Do i veshje, do i veshje çuna të gjitha, s'i vesh dot. Pse s'i vesh dot, i vesh i çfarë? Nëse i ka këty të gjitha i. Ore Sergio Arriva, mos a shumë. Gjashtë. Profesor, më është e teta. E, okej, okay, në rregull, tetë në rregull. Se di që këtu i konkret. Okej, po e, ore ne bi, po s'ka gjë se i numërojmë prapë ne, kemi mundësi tjetër i numërojmë kur i heq. Se di unë si kom numëru. S'ka gjë, vishi krejt edhe nuk prish punë, po, e. Sa ka veshje çuna? Ça ne biu është i madh është legjend. Filluan vështirësi të njaj, po po, tani po rritet niveli i vështirësisë. Keq na ka gjetur. O Dino Zendeli. Më mbyte tetovari, thot, jo, ore, jo, ça i bëra tetovarit, unë tetovari. Ta shikoni që janë ujë çuna, mos thoni që s'i ka njomba apo s'i ka lag. E shikoni si bie ujë? S'po merr frymë. A u lodhe në bi? U lodhe. Se ke nevojë, ke nevojë të lëvizësh pak. Më do të jesh pak më kështu, më, më aktiv. A se i paska material të mirë, ka paska material në i materiali që shtrihen. Jo, Marte e mira, jo me komente, o që më shkrini, jo me komente, jo më, jo më kënaqni fare. Nga ato që nuk rrudhosen, po pra. Ore, me këtë mesele edhe i lau, i futi të la rrobave, rrini o rrini. Ai mezi po je. Edhe një i ka ngelur do ta hedhin në krahu tjetër këtë. Edhe dy copa më kanë ngelur, profesor, atje, tamam. Okej, tamam, okej. O në bi, këtë të fundit që odhe këte në Odhe i shu Ça ti që të e fundit të vdesja aty, aja të të fundit e hodhi te këto në gjysmët, që hidhe shkollaj në krahu tjetër edhe prapë, e çoi te këtu edhe mbajti kështu. Oh. O virus. Është në ka gjetër. Është i madh me biu, është i madh për këtë vetë, me biu është legjendë, seriozisht me mua ka qenë shumë korrekt. Me dënimet, me të gjitha edhe lojra ku kemi loz. Di një kësisht i hoqë. Okej, okej, në rregull, s'ka problem, s'ka problem. Okej. Se dhe ajo është. E... u lodh, po normal që u lodh, ere, u lodh. Ka nevojë për mend që u lodh. Ere Fabio. U lodh, pra u lodh, normal që u lodh, ere. Si s'lodhesh. Uf. E lodh. Ai nis edhe një edhe kryet. Tani këtë do, jo në bi, do ta bëjmë me dënim edhe një mbase t'japim me një shans, mbase e fiton një të paktën. Okej, ha. Unë do të gjuaj dy aviona, ti do bësh me kafe. Okej, ha. Ah. Jo, ça t'i veshi prapë? Hajde, çka të fitojmë, hajde. Ta lyej me kafe në fytyra, ça ta veshim prapë, po i veshi prapë ai, të marri ambulancën, telefon dhe ta marri ta çoj spitalere. Po ta lyej me kafe në fytyra. Ta lyej me kafe në fytyra. Çuna dhe goca, gifti i parë për tre, first gift triple. Çuna, goca, gi... O, leku të e muri, s'më vajti mendja. Mos të kisha bërë me lekët e muri. Gifti i parë për tre, o çuna. O çmi. Hajde ere tre, ere tre, be, hajde be. Gifti i parë për Hajde tre, ere çuna. tre, o djem. I parë për tre, gifti i parë për tre, çuna. Gifti i parë për tre, çuna. Wow! Ka Të një më gjithë- rrujt nonën. Të gjithë në lojë, çuna dhe goca, të gjithë në lojë, të gjithë. Profesor. Bëni Prite like. fill- De, he. Hajde Bëni. fillojmë pisef të tulëm, Alis mirë si burra, që të ndali lojën, unë? Ta lëmë si burra, ta bon. Si ta bëjmë? Ndale lojën, që që? Lojmë, lojmë për qef, lojmë. E, Kështa, nuk për qef, dhe lojmë me dënime, ama Alis, u ula që të ta luj që të kijen hapësire dhe shok të moj. Kuptojnë, të më kuptojnë. Bonja një share kit, ju lutem. Hajde. Krejt një share keq. Hajde bashk, krejt një share. Profesor, cili o dënimi? Tani e do me dënim më të butë. Si dush të e vëlla, si dush ti. Si ta kesh qefin ti? Okej. Luan me Luan, po se ne marrëm ne Luanin, ku ata ai unë si ti kërkoj Luan o gjëm, ai të më për dënim pa le për dënimi. Ta budalla jeni be ju. Po ne bi. Çfarë Unë do të dënimi bëj. jep te mu për Luan? Po për Luan do ta arris dënimin unë ne bi. Çfarë dënimi? Tani ti e do lojën me Luan. Po jo be këto shkruajnë kot, unë e di që se ne fitoj, a kupton? Kot është manevër është, a kupton? Kot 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 unë di pa pa parasysh, po këto kanë qef me Luan me Luan, menojnë se të e fitoj, a kupton? Mendojnë ato se të e fitoj. Me Luan të veshësh të gjitha bluzat edhe pantollat që ke. Prapë që të bluzat. Të gjitha bluzat që ke dhe të gjitha pantollat që ke. Po, disa pantulla unë kom, bëj 60 pantulla kom. Mirë, 15 pantolla, 15 bluza. A e shefni? Qa unë të mbajnë ato? Jo, nuk jeni normal ju. Që hajde, ho, hajde, lishohe be prap, lishohe be, që hajde, që të hupi unë, hajde, hajde shore, bë një shore lajpin kohë. Fotuni të gjithë në lojë, çuna. Tek të lojë, gjithë në tek lojë. lojë është, nuk ka 15 tre lojë, pantolla tek lojë. edhe 15 bluza. Yes. Fotoni të gjithë në lojë, çuna dhe Tua sa goca. budalla jeni ju. A e shefni Të sa gjithë budalla? në lojë. Mu më qani të bëjtë tani, po nuk bëni like. Të gjithë në lojë, o çuna, Understand fotoni të me? gjithë në lojë, fotoni të gjithë në lojë, çuna dhe goca, like edhe share të gjithë në lojë. Po nuk pra, është po- dënimin, unë do ja bëj Fotoni të dënimin, gjithë në se lojë unë dhe nuk ja share pranoj. live, share Edhe live, primo. share live, share Unë, live, share ambulanton live, do e share thimi, live. Ama do ja bëj dënimin. Like edhe share të gjithë, çuna dhe goca, like edhe share të gjithë, like edhe share të gjithë, like edhe share të gjithë, çuna goca, like edhe share të gjithë. Fotoni të gjithë në lojë, çuna, të gjithë në lojë, fotoni të gjithë në lojë, çuna dhe goca, të gjithë në lojë, like edhe O share të gjem, gjithë, like. 15 pantulle do t'i veshi. 15 Share si t'i live të veshi? gjithë çuna. O virus, o çuna, share live 15 pantolla, Ti t'i 15 veshi. bluza, 30 ka për të vesh total, 15 ashtu, 15 ashtu. Po hajde be keq bashkë, Jo, o, s'ka, bën një like. Fotoni të gjithë në Veç, lojë, veç, like edhe ai. share të gjithë, të gjithë like edhe share. O Ndihmoni virus, isha like edhe hina, share për të ju gjithë, hina. Like edhe share të Për ju gjithë, like edhe hina. share të gjithë, like edhe share të Për ju gjithë. hina, like-it. Për ju Like edhe hina. share të gjithë, o çuna, like edhe share të gjithë, like edhe share të gjithë, like edhe share Për të ju gjithë. hina. Për ju hina, kot e kot, se unë hina. Like edhe share të gjithë. 15 çuna dhe bluza goca, veshën, like edhe share të 15 gjithë, like pantulle edhe nuk share të veshën, gjithë, o like edhe njerëz. share të gjithë. O, Sara, sa 15 doreza ke? pantulle Sa nuk doreza, çuna, veshën. Komentoni pak A jeni doreza. normal ju? Komentoni pak dorezat, çuna dhe goca, like edhe share të gjitha dhe komentoni dorezat. Komentoni dorezat, okej, në rregull. Atëre, Sara ka 2, në rregull, Sergio 2, okej, në rregull. Në rregull, në rregull, like edhe Ja, share. janë doreza, Flasun, po. ti flasun Ne të edhe s'kena dorezat. doreza. Në fund do Like vini edhe doreza. share të gjithë çuna. Like edhe share të gjithë. Sergio do hedhësh ti dorezën. Afro një Like edhe shkak, share, dorezën like ka. edhe share është për tre, çuna dhe goca, është për tre. Sergio do hedhësh ti dorezën kur të hapet për treshi dhe do futeni të gjithë në lojë në Po, dorezë. u ki Luan. Ki e fugën Luanin. Like edhe share të gjithë, Ju çuna, like fiton një edhe share lojë. të gjithë. Ju fiton Like një edhe lojë. Ki share të hup, gjithë, e like edhe hudhën share të Luan, gjithë, ka hup like edhe në share të katër gjithë. sabah. Në katër sabah, 5 lojë. Futuni të gjithë në lojë çuna, 5 veta, shpejt e shpejt. Të gjithë në lojë çuna. Besjeli be, ma i Të madhi. gjithë në lojë, të gjithë në lojë, të gjithë në lojë, të gjithë në Besi lojë. Bilali. O Besi Bilali. Diqin Të gjithë në lojë çuna, të gjithë në lojë, të gjithë në lojë, të gjithë në lojë. O virus, o çuna, o Oktavio, dorezën. Çuna, për 3, për 5, futuni të gjithë në dorezë, në dorezë, në dorezë, çuna, dorezë, të gjithë në dorezë, të gjithë në dorezë, çuna, goca, futuni në dorezë, të gjithë. Kit bashk, kit bashk. Të gjithë në dorezë, o çuna, futuni në dorezë, të gjithë bashkë, çuna, në dorezë, të gjithë bashkë në dorezë, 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 të gjithë dorezë, çuna, futuni në lojë, dorezë. Ja, ja. Të gjithë në dorezë, o çuna, futuni në dorezë, të gjithë. O, Gani! Futuni në dorezë, o çuna. Joj, profesore! Ej, auf Wiedersehen! Aha. Aha. Kam shoqni, kam vllazni, kam Luana, kam... I përshëndes shokët pa interes. Respekte. Jo, më vlla, s'kemi që bëjmë. Loja është lojë. Qa do të thonë për këtë? Hajde, qa do të thonë? Nise lojën pa unë shokët, m- nise lojën me Luan, Luanin bajnë. Allah bukur. Po, bra, në rregull. Profesor, këto, këto unë si pas kom gjek mesazhet, kom po unë budall. Këto kitë më pas kanë shkruaj, luj me Luan se të fitosh Luan, unë si kom kuptau. E ke të fituar. S'kemi që i bëjmë re çuna, e mori lojën e mori, tani çfarë i bëjmë ne? Ja, ja. Gjithsesi, futuni Po, një herë po, me dorezë në katër fund Luanën, çuna, se nuk i dihet. Prandaj e prishi lojën, po tash i than ata, i folën ata, çfarë t'i bëjnë tash i valla? Pu, unë se kom pas kom kuptau, respekt. Respekt Luan edhe maj. A, e në pse u lodha pas disa dënimeve? Ja, pra. Erdh fundi për gëzim. Kjo është interesante, kështu profesor. A? Kush qesh, qesh i fundit ma bukur, ma i lumtur. Jo, ore, në rregull, ke drejtën e bi, e fitove, e fitove, nuk e çipen. Dënimet i bëre, as i bëhet fjalë. E ke fitu në bi. E ke fitu. E kom fitu me mund e me kejt. E ke fituar, as i bëhet fjalë fare. Jo, kësaj loje si ja di strategjien si ta luj. Pam pam pam. Respekt. Po jo, mo jo se të erdhi ai të tha hape lojën. Kështu ti e di që unë s'ta prish qefin se unë nuk dua që ta shoh se nuk. Profesor, kanë qef të shohin Luanin këto 1200 vet. As i bëhet fjalë fare që do vi do ta gjuaj. E, njani, bën një screen recorder, amon profi, kur të dale prof, a dëgjush me tondin? Jo, dëgjoj me një adresë tjetër. Okej. Ej, bën një screen recorder qëta. Prit, d- bëne gati, bëni gati, çuna. Hajde, mshile djera veç. Me qelë, së mshile se se ndaj. E mshile. Çuna, bëna, bënja gati, bënja share, ketë profesori, profesori, shkranja, ketë. Ka shkrani në komente profesori, profesori. Hajde, 1200 vetë, sa i. Mos u mërzit pak. Kani! Ja, kani e luajshme! Po, Alia, Besa Elmazi. S'ke që i bëhet çuna loja është lojë. Kani, Elbi, Veseli, e një tjerë, ke. As i bëhet fjalë. Bëni pa follow, o çuna. A doni me Luan, a? Këta u Luani! Që le t'jerën pak? 1200 veta, sa jeni këta, bënja share, bënja share, hajde. Ti jepja. Jepja në qëta, jepja në qëta. Hajde. Jepja, jepja. Hajde. Zeko Baba! Mos u mërzit në bia. Hajde. Jo, jo. Jo, jo, për ato se vras menjën, ato hiq, absolut se vras menjën. Pa pik dyshimi. E, po Po edhe në, se Nebi Aga ja di strategjinë kësaj lojës. Edhe unë Nebi kam për të vesh një ditë me 15 pantolla edhe me 15 Ja vlen, profesor, ja vlen. Për Luana, ja vlen. Normal që ja vlen o Nebi, s'bëhet fjalë. Profesor, O Nebi. Se po dua të karikoj me një tjetër, se s'dua të dëgjoj me këtë, se s'dua ta mbyll live-in, e kupton. Virusi, s'u lodha sepse i kom shok e zemrës, cilët më respektojnë. Pa kokër interesi, pa kokër fjale, pa kthim giftash, pa kurgjo, më inter më respektojnë me respektin maksimum. I do. Vesh një gjo. A une, unë vesh një gjo. Une s'jam qaq korrekt ndaj shokëve mi. Sepse një gjo va prishi. Ke një gjo va prishi, e di se va prishi kitëve zemra. E di që të që më donë mu. Por me, me lejen e Allahut, bë, de, de, de përmisohena me vazhdimin, me kalimin e kohës. Unë e di. Se të gjithë ma doni të mira. Unë e di këtë. Por, çdo gjë ka lehtësim. Ja një sekond, Nebi. E vështirë e ka e çuna që du mbasi, vështirë e ka. Vështirë e ka, se tash ti. Po gjema ba ato si ki gjithë su bona. Pishkirin e madh. Ma vëdhen ku pati. Qatë pishkirin e madh madhe, qatë, qatë që jo fshojnë shtaj. Hape kështu kod Nebi? Hajde. Okej. Me qa dënimi e kemi këta Nebi? Jemi gati? Me qa dënimi e kemi këta? A jemi gati? Çuna, që ta shikoni, që ta kuptoni edhe ju këteja, prandaj e kam ashtu. Wow! Profesori! I love you, profesore! Respekte. Bëra dhe follow me këtë adresën tjetër, Nebi. Okej. Po Blerina. Okej, shumë faleminderit ju që bëni follow, shumë respekt për gjithë ju nga i pari tek i fundit. Okej. Ja maja se bëj shaka se qa Shumë respekt për ju bëni follow tani që të kuptojmë i drejt çuna dhe goca. Nebiu mua mi ka mbajtur dënimet gjithmonë që kemi luajtur edhe unë gjithmonë që kam humbur me Nebiun, ja kam mbajtur dënimin, kështu që çdo gjë me të tjerët, se ça bën Nebiu, unë nuk e di fare, nuk më Bëna intereson. profesorit follow, e në mu follow, ketë 1200 vetë, sa jeni këndikon, ka profesori. Bëni follow edhe mua në profesorin. Mjafton Profesor. që- Mjafton që Nebiu i bën dënimet pa diskutuar fare, dënimi është Profesor, dënim, po në A ke i knaqët me dënimet që ti mbajta unë? A ishi i knaqët? Jam shumë në rregull Nebi, edhe pjesën Publiku aty. sot, a është i lumtur? Po po, a si bëhet fjalë fare, edhe këta këtu Nebi nuk ka asnjë as që të shan, as që të ofendon, përkundrazi, thon bravo, e mbajti dënimin, qeshin. Jo. Profesor, këto të mit, këto të mit ka shumë respekt ndaj teje, shumë respekt ka ndaj teje, të gjithë faleminderojnë, do me thonë, unë i knaqët, ti i knaqët. A ka lumturi më të madhe se kjo? Çka e kina bë këtë shojnë sonte? Ajo as i bëhet fjalë në prandaj ashtu Nebi që njerëzit këtu qeshin, kënaqen, argëtohen. Unë edhe prandaj Nebi erdha ta gjuajta direkt tani që dhe ata ta shikojnë që ashtu siç e mban ti dënimin, ashtu ta mbaj dhe unë dënimin, se kur i mban dënimin njëri tjetrit do Nebi, është vlerësim për personin që luan, po edhe vlerësim për ata që hedhin qoftë edhe një cent. Bravo. Qoftë edhe Unë- një cent të hedhin ata Nebi, sikur ta fitosh lojën për një pikë më tepër, e ke fituar sepse ata në fund të fundit paguajnë për show, për spektakël, për humor. Bravo. Është, kjo është djem, kjo është lumturi, krenari e në respekti. Do me thonë, njani, kur janë të dy palët lumtur, si profesori si unë, si publiku i profesori si unë, pa ma parësi, se lojat nuk shkojnë njani hup, tjetri veç fito. Nuk shkon, pa ma parësi, dy, njani, një, njani, jemi në rregull, gjithçka. Do me thonë, nuk bëjmë loja jashtëzakonisht tër natën, bëjmë tre loja dhe best, fiton ditë dënime une, një te, ditë te një une, Edhe kjo është e, e kënaqshme. Fjalë, as i bëhet A di, a di sa të lumtur këto të mitë janë, për respektin, se respektin do me thonë, janë ngazmu që kom fitu une. Ato tojtë, di sa janë ngazmu për arsye se ke fitu ti. Do me thonë, Patjetër. ti falet, a jemi të lumtur, a ka pas sharje, a ka pas ofendime, a ka pas shu. Ku ka lumturi më të madhe se kjo? Absolutisht ke të drejtë o Nebi, edhe çuna edhe goca që ju ta kuptoni. As debatua me Nebiun, as diskutua me Nebiun, as e diskutoi punën e dënimit, e ka bërë dënimin e me pyet desh na vdiq atje te banjo apo hajt shyqyr që është mirë. E, Unë e kom mbajt dënimin me 5 me as me 5 euro se kom mbajt, me 2 euro e kom mbajt dënimin e parë. Dënimin e dytë, njëjtë që ashtu, as 10 euro si fitova. Po pra. De, deshi zoti fitova Ate tash. po, Po, o, o Nebi, ate po u thoja edhe publikut që po ndiqte, i thash, ka bërë dy dënime dhe nuk janë gjuajtur më shumë se 10 dollar e nuk po e hap gojën fare. Jo, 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 jo. A kupton? Dhe kjo është ideja, çuna dhe goca dhe ju ta kuptoni. Unë mund t'i thoja Nebiut edhe mbas dy dënimeve, Nebi më duhet i iki, të Bujë, përshëndes, mund të ikja fare mirë, e Nebiu merrte 10 euro, bënte ato dy dënimet atje, edhe shëndete të mira. Unë Pa vetë diskutim. edhe edhe diçka Nebi. Për për sa i përket pjesës së lojës, se unë i kuptoj gjërat, nuk mos mendo se nuk i kuptoj. A e kuptove? Po po. Dhe me qef thash, ok, në rregull thash, hajde e bëjmë. Se unë e kuptoj lojën se si është loja dhe unë e di shumë mirë se si i ke ti dhe lojtarët që të gjuajnë A edhe e kuptova, e, kup, a e pa Amedini kur gjujti parës me virusin, unë kom pas një debat.